Tenton të largohet nga Shqipëria nëpërmjet Rinasit, arrestohet Marjon Mitro, porositësi i tritolit të vendosur në automjetin e prefektit të Vlorës Besnik Dervishi, si dhe i dyshuar kryesor në lidhje me shpërthimin me eksploziv në automjetin e kreut të komunës Qendër Vlorë, Fredo Berberi. Policia e kryeqytetit bën me dije se ka prangosur Marjon Mitron, shtetasin nga qyteti i Vlorës, për të cilën prokuroria e krimeve të rënda kishte kërkuar në mungesë masën e sigurisë arrest me burg. Të njëjtat burime bën me dije për një raport se Mitro ishte në vëzhgim policor prej disa kohësh dhe është prangosur pikërisht sot, teksa tentoi të lërë Shqipërinë nëpërmjet Rinasit. Aktualisht i riu nga qyteti i Vlorës, i dyshuari kryesor për shpërthimet me eksploziv në qytetin bregdetar, është duke u marrë në pyetje nga prokuror të krimeve të rënda. Operacioni për kapjen e Marjon Mitros është mbajtur në fshehtësi të plot, pasi policia ka identifikuar dhe disa kontakte të Mitros në qytetin e Vlorës dhe Tiranës, gjatë kohës që ka survejuar këtë të fundit për disa javë.